Presidenti i ri i Brazilit Jair Bolsonaro zgjodhi Shtetet e Bashkuara si vizitën e parë jashtë vendit që kur mori këtë detyrë. Gjatë fushatës, ai pat premtuar të forconte lidhjet me Shtetet e Bashkuara, sulmonte ato që i cilësonte si lajme të rreme, gjithashtu përdor fraza si Brazilin rradh të parë, kjo i ka siguruar epitetin Donald Trumpi i tropikut. A është me vend të themi se sot Brazili ka një president që nuk mban qendrim anti-amerikan. Dy udhëheqësit diskutuan një numër temash për fshirë zgjidhjen e krizës në Venezuelë. Mund të vazhdojmë me sankcionet repta dhe të gjitha opcionet e tjera mbeten të hapura. Me gjitha të nuk kemi zbatuar ende sankcionet më të rënda, mund të ja shpërsojmë edhe mëtej dhe këtë duhet bëjmë. Zoti Bolsonaro nuk pranojt përgjigje i pyetjes nëse do të mbështeste një ndërhyrje ushtaraka amerikane për rëzuar presidentin Maduro. Do të përmbahem të gjitha atyre zotimeve që kam thënë këtu, për fatë të keq ka disa gjëra që nuk mund të diskutojnë publikisht. Brazil mund lua e një rol stabilizues për Venezuelën pas largimit të presidentit Maduro, thot analisti Roger Noriega. Brazil could with a very professional military. Brazili me një ushtri shumë të përgatitur mund të luajë rol stabilizues, por kur bëhet fjalë për një ndërhyrje të ushtrisë amerikane për të rrëzuar presidentin Maduro, mendoj se as Shtetet e Bashkuara as Brazili nuk janë ende në atë pikë. Presidenti Trump ngriti idenë e përfshirjes së Brazilit në NATO ose ofrimin e statusit të një aleati të rëndësishëm, megjithse jo antar i NATO-s, i cili do të gëzonte qasje të preferuar për të blerë teknologji ushtarake amerikane. I think it's a very important step. E shoh si një hap të rëndësishëm që nxit idenë e bashkpunimit në fushën e sigurisë kombëtare. Nuk mendoj se Brazili është krejt në linjën e Amerikës kur është fjala për përdorim force në Venezuelë, për shembull, pasi presidenti Trump ka thënë se të gjitha opsionet janë të hapura, por mendoj se kanë pikpamje të ngjashme. Në kuadrë të shtimit të bashkëpunimit u shtarak, Brazili lejoj në shtator përdorimin e bazës aeronautike Alcantara për të lëshuar raketa amerikane. Presidenti Trump ka premtuar të mbështes përpjeket e Brazilit për antarësim në organizatën për bashkëpunim dhe zhvillim ekonomik, ku përpshien pjesa më e madhe e vendeve të zhvilluar të botës. Të dy u thejqësit synojnë të shtojnë mardonjet trektare me zvendeve të tyre.